Mbletet si insekte që kullosin në lulet e bimve dhe pemve të ndryshme, të egra ose të kultivuara, hasin shpesh në helmime. Një rast i tillë trishtuar i ka ndodhur edhe bletarit Mahir Ilazi, të cilit i janë helmuar të gjitha bletet si pasojë e një spërkaqje kundër insekteve. Ai apelon që qytetarët të ndërgjegjësohen dhe mos të bëjnë spërkaqje për insektet brenda ditës, dhe pa njoftuar paraprakisht bletarët, pasi pasojat mund të jenë fatale. Problemi jonë është bletarin të cilën e shifni për para këtu, është e shkatrume totalisht. Mbi gjitha e dim se çdo insekt dëmtohet, kuptohet në qofë se stërpiket në mrenda dita, se të gjitha bletat kënë qenë jashtë, para 4 ditve ka ardhë ku i shiju këtu në ka stërpik vishnet, do të thotë insekticit ka hudhë, e në bas të asaj, që e ka hudhat insekticit, nuk nga ka paralajmëru që t'imbilim kosheret për një kohë caktume derisa të kaloj e efekti insekticidit. Kështu që tan bletët janë të shkatruara, totalisht. Tash është kulminacioni i bletëve, kur çdo koshere ka mbi 70.000 miza mrenda, pat edhe ju kamerat tuaja i pan se sa bleta të vdekura ka në tokë. Tash prej këtyne nuk pritet as gjë më. Shpresojmë që të mbetet ndonjë na gjallë, po qëllimi jonë është të vetëdijsohet populli, mos të keq përdorime, se kjo është zhdukje në masë. 60 koshere blet humbën viti, humbën mundi, humbin shpresat për punë. Një koshere me blet është diku te 200 euro, po tash nuk është 200 euro, se tash e ka kulminacionin e zhvillimit, kur mrenda 10 ditve pritshim të vjelim edhe mjaltën. Tash çdo koshere prej këtyne, nuk mund të themi precis sa, po nga 40 koshere minimum ka pas 10 kg mjaltë. Ne më nuk do ta përdorim atë mjaltë. Në qoftë se mbetet e shëndetshme për ato bletë që kanë mbetë, shpresojmë të mbetet, ajo 10 euro në kilogram në litrin e mjaltës, është 4.000 euro vetëm ajo. Po mizat të cilat janë zhduk, ato nuk mund të vinë më. Shpresojmë në vitin e arshëm, qoftë se ripërtrihet, edhe ato në qoftë se është e shëndetshme ama dhe mizat tjera mrenda. Se mrenda kohës, endeat më tepër infektohen. Gjerë një 15% i kemi pastru fundat, ashtu që ishe pa amnjenin fund këtu, komplet të mbushur. Për ndryshe, bletët janë krijesa e vetme në botë e cila nuk mbart asnjë patogen, smundje, bakteria apo virus. Gjithashtu, bletët bëjnë plenimin e 70% të luleve në botë. Plenimi i bërë nga bletët lejon lulet të riprodhohen dhe riprodhimi i tyre mundëson fruta dhe ushqim për miliona kafsh të ndryshme. Zhdukja e bletëve do të zhdukte gradualisht edhe tër faunën e planetit tokë. Bletët janë krijesa më rëndësishme e planetit dhe se pa to, ekosistemi i do të shkatrohet duke e bërë të pamundur jetesën në tokë.